Bonjour Edi Rama. Bonjour. Kryeministri Edi Rama ka dhënë një intervistë për radion e njohur franceze RFI, duke folur pas vizitës në Paris dhe takimeve të rëndësishme që zhvilloi me presidentin François Hollande. Rama edhe një herë përsëriti se Shqipëria i ka bërë detyrat që i takojnë për të marrë statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian. Me Europën e ditëve të sotme asgjë nuk është tërësisht e parashikuar, por unë jam optimist sepse ne kemi bërë gjithçka që duhej bërë. Ne e kërkuam statusin edhe në dhjetor, por si shuaj përmendët këshilli tha se ishte shumë herët, ndoshta sepse në atë kohë qeveria kishte vetëm 3 muaj që kishte ardhur në pushtet. Edhe pse në atë kohë theksuam që puna e bërë ishte mbreslënse, sërish konkluduam se kishim nevojë për kohë. Kështu i kërkua komisionit që të ndihte sërish punën dhe të paraqisë një raport tjetër në muajin qeshor, për të afirmuar ose jo, yushmërinë e punës së bërë, veçanërisht kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Dhe komisioni nxori raportin para pak ditësh, dhe shumë pozitiv, dhe për më tepër arsyeja që nuk u tha, ishin zgjedhjet europiane, të cilat ishin për të mbajtur. Tani që zgjedhjet europiane e përfunduan, shpresoj shumë që do të shërbejnë dhe do të shtynë fort për më shumë Europë, dhe jo më pak Europë. Në lidhje me rritjen e partive ekstremiste në zgjedhjet e fundit në Parlamentin Europian dhe ndikimin e tyre, kryeministri tha se ka ardhur koha për një Europë më politike. Nuk është ritmi i zgjerimit që është shumë i shpejtë, por është mungesa më shumë reformave në bashkim. Është mungesa më shumë vullneti dhe kurajoje për të arritur drejt realizimit të vizionit të baballarëve themelues, drejt Shteteve të Bashkuara të Europës. Duhet një Europë më politike dhe jo një Europë që është pengi i takticizmit. Në lidhje me fen muslimane që mbizotëron në vend dhe nëse kjo mund të jetë një penges, kryeministri argumentoi se nuk mund të ketë krahasime me Turqinë, pasi në Shqipëri ka harmoni fetare dhe përbën një rast unik dhe të mrekullueshëm të bashkëtesës që do t'i vlente shumë edhe Europës.